në Porto Novo dhe Dajlan. Në yrje të vendit që më parë vizitoi dhe qëndronin, me 10 kampera, është vendosur një tabel e cila ndalon kampingun në këtë vend, një ndër më të frekuentuarit vite më parë, çka ka sjell që numri i turistëve që vizitojnë çdo ditë Porto Novën, por edhe qëndrojnë atë, të jetë sot minimal. Prej pamjeve, duket qartësisht që kampera të vendosura në Porto Novë nuk ka më. Këtë periudhë të vitit, pikërisht një vit më parë, ky vend ishte i tejmbushur nga turistët e huaj që vinin dhe pushonin aty me kampera. Pushuesit vendas që gjen aty e konfirmojnë këtë gjë. Sipas tyre, prej disa ditësh rulota dhe kamperat janë dalur. Pushuesit këtë gjë e cilësojnë pozitive, pasi sipas tyre pranie kamperave sillte ndotje tepër të lartë, por edhe shumë zhurmë. Si vjet i kanë hequr, si duket i kanë ndaluar dhe janë zakonisht mirë. Ju vlerësoni gjë pozitive, pse? Sepse ndotin ambientin dhe të rrinë dhe qytetarët e Vlorës të shikojnë, të ndjejnë një farë kënaqësie këtu, se vinin ata dhe zinin vendin edhe. Po, nuk është mirë në zhvillim të turizmit ajo pjesa që vinin? Po është, po spaguajnë ata. Janë turizme pak të ardhur. Pak të ardhur. Zvinë në resorte, për shumë që janë të ketë ardhura qyteti. Ne na intereson të ardhurat që bjenë. Shpejt për ta parë këtë gjë, me gjitha të... Dyshime ka? Dyshime ka, po me të ardhmen do të shikojmë edhe këtë. Dhe nuk e përjashton? Nuk e përjashton. Çdo gjë bë vakti tek neve. Po, për mua bërë shumë mirë që i hoqen. Ma thuaj një arsye pse bën mirë? E para për ambientin, sepse këtu nuk ka vende thjesht për të dalë jashtë. Do të në ambientin. Beturinat po të vesh, për shembull, gjen shishe në çdo vend, bidona në çdo vend. Nuk ishin të kujdesshëm. Absolutisht që jo. Për shembull, po të vinin një familje të bënin, nuk kishe ku të ulesh, ata gjuarin bënin aty nga ato të detit. Nuk kishe vend ku të veje, për shembull. Këtu. Vjen shpesh e viziton. Po, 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 vi. Edhe turistët po më thuan që këtu në Shqipëri si dhe si ne shqiptarët, ndërsa në vendin e aty... Shiko, ne shqiptarët kur është nevoja të tregojmë kulturë, tregojmë kulturë. Po. Ne bëjmë dhe si pas vëndit që gjojmë. Nuk kemi njërë që i humbasim vlerat, dim të japim vlerat dhe atje ku duhet, po dim dhe mos të japim kur nuk japim të tjerët. U tregojmë... Vëndin. U po, themi stop se jemi zot vetë. Mund të ketë lidhje pak me këtë planin e dhëndrit Donald Trump? A, aty nuk ditë flasë. Nuk ditë flasë. Po ke dyshime, domethënë. Fjalët janë fjalë. Të shikojmë çdo ngele të ardhmen. Jo, projekti është miratuar, është gati të filloj puna. Po, mi projekte miratojnë shumë. Po, varet, thash, fjalët janë fjalë. Për të huajt, të cilët janë të pakët, që gjende në këtë vend, të mbëritur aty me automjet e furgon, ky vend mbetet një ndër më të mrekullueshmit që kanë vizituar ndonjëherë. Ata thonë se e kanë zgjedhur për shkak të qetësisë, por edhe natyrës së virgjër që ofron. We are from Hungary. Hungary is first time here? No. How much time do you wear here? Twice. Unë vim nga Hungaria. Jemi për herën tonë të dytë këtu. E zgjedhim këtë vend pasi Shqipëria për ne mbetet e preferuara, me vendet të bukura dhe qytetar të sjellshëm. Dje në pamë edhe tre delfin prej këtu. Yes. Kemi arë një ditë më parë këtu e nesër të të zhvendosemi në një tjetër qendër kampingu në radhim. Kjo është një gatim tradicional hungares. Ne e quajmë gulash, i gatuar me pulë shqiptare. Ne do të rikthehemi sërish këtu në tetor. Ishi më parë në Malin e Zi, më pas do të largohemi në Maqedoninë e Veriut. Këtu nga Hungaria jemi vetëm ne të dy, nuk ka të tjerë. Our friends, Hungary friends. No, only two. And not too much people and më pëlqen më shumë këtu, që nuk ka shumë njerëz dhe është qetësi. E gjithë Shqipëria është e bukur, por veçanërisht ky vend është i mrekullueshëm. Ne vim nga Hungaria. Hungary. Ja, është hova me djung. Porto Nova ndër vite është kthyer në një vend ku me mira turist jo vetëm për gjatë sezonit veror, por çdo muaj të vitit shkojnë aty dhe qëndrojnë disa ditë me kampera apo rulota. Këta turist e vizitonin zonën, por jo qytetin. Pas qëndrimit disa ditor, ata largoheshin kryesisht në Saranda apo Ksamil.